Edi Rama duhet t'i japë shqiptarve dhe një shpjegim tjetër, që lidhet direkt me vllajën e tij. Makinën e të binduar të të cilit a i e përdorë në shkelje të regulave dhe i jep imunitetin e të paprekshmit nga policia. Në çfar aferash është përfshirë Olci Rama dhe çfar e rrezikon atë? Duke detyruar të përdorë një makinë të blinduar e krijuar posaçërisht për mbrojtjen nga goditja me armë zjarri. Spektakli me makinat e blinduara është një flusk e propagandës bajade të Edi Ramës. Edhe gjëja spektakli me sekuestrimin e pasurive të krimit organizuar, po rezulton nga dita në ditë një dështim, sepse një kryeministër që ka përdorur paratë e krimit për të fituar pushtet politik dhe për të mbajtur pushtetin nëpërmjet kërcënimit të krimit, nuk mundet të luftojë krimin.